Përshëndetje, Mosha fëmijore preket nga shumë viruse. Ai që është i përhapur në natyrë dhe që prek shumë fëmijë, është edhe mononukleoza. Transmetohet me anë të sperklave, me anë të puthjes, prandaj dhe quhet ndryshe sëmundja e puthjes. Pak informacion. Është smundje infektive, virusale, që shkaktohet nga virusi Epstein-Barr. Ky virus infekton 95% të populacës, por vetëm në 1/3 e të infektuarve shkakton smundje. Vlen të theksohet se dhe brenda këtij grupi rreth 2/3 e kalojnë smundjen si katare të thjeshta. Moshat më të prekura janë nga 4 deri në 15 vjeç. Pa përjashtuar dhe moshat e rritura. Përhapet nga sperklat e pështymës. Periuda inkubacionit zgjat 4 deri në 6 javë. Shenjat. Temperatura vazhdon për disa ditë 38-39, mandej pëson rënje në shifra mesatare, shoqëruar me val ulje ngritjesh, dhimbja e fytit. Shoqërohet me skuqje, me disa pika të kuqe në ngjyrë të ndezur, brenda një periudhe të shkurtër, shfaqen disa pllaka të bardha të ngjashme me qelbin që shkakton streptokoku. Shpërtimet në lëkurë në formë pikash fare të vogla në ngjyrë të kuqe roz, por jo në të gjitha rastet. Rritje pëson gjithashtu shpretka, ndërsa mulqia rritet më pak dhe shoqërohet jo rrallë edhe me verdhës. Fëmia duket më i zbet ose ka ngjyrë të verdhë në fytyrë. Kjo mund të ngatërrojë mjekun, po edhe personelin, duke filluar antibiotik pa bërë një analizë gjakut të thjeshtë. Ajo që e dallon këtë smundje është rritja e gjendrave limfatike. Kjo është shenjë e përhershme e mononukleozës. Preken gjithmonë gjendrat rreth qafës, me përmasa të një lajfije ose pak më të mëdha të forta në prekje. Në një numër fare të vogël rastesh, rriten dhe gjendrat midis mushkrive. Në varësi të përmasave mund të bëhen shkak edhe për vështirësi në frymarrje. Mund të zmadhohen edhe gjendrat limfatike në sqetulla dhe rrëz kofshëve, por më rrallë. Zmadhimi i shpretkës është shenjë shumë e rëndësishme. Diagnoza vërtetohet me një formulë gjaku. Vjet re rritje e limfomonociteve, sedimenti gjakut është i lartë, gjithashtu në laboratoret bioklinike, është edhe një test specifik për ta zbuluar që janë antikorpet anti-Epstein-Barr. Këto të shfaqen në periudën e inkubacionit. Në analizën e gjakut, vërehet rritje ndjeshme ruazave të bardha, leukociteve, mbi 10.000 deri në 20.000. E veçantë është se në formulë leukocitare kemi gjithmonë rritje të limfociteve dhe monociteve mbi 50 deri në 60%. Analiza tjetër me rëndësi për vërtetimin e diagnozës është ajo që bazohet mbi dhënat serologjike, pra matja e titrit antikorpeve. Komplikacionet, rritja e volumit të bajameve në rastet veçanta bëhet shkak edhe për vështirësi në frymarrje, stridor ose gërritje. Ndërlikimet neurologjike në fëmijë nuk janë të shpeshta, midis tyre përmendim konvulsionet, humbje ekuilibrit, meningite, encefalite, paraliza të nervit facial, janë të rralla, por nuk duhet neglizhuar. Çarja e shpretkës haset në rreth 2% të rasteve, kryesisht në të rriturit, ndërsa në fëmijët e moshave të vogla mendohet të jetë shumë e rrallë. Nëse zmadhimi i shpretkës arrin përmasa të konsiderueshme, zakonisht gjatë javës së parë dhe të dytë të sëmundjes, çarja, ruptura, ndodh nga një rritje fare minimale. Pavarësisht shqetësimeve fillestare, mononukleoza
e çfarë do lloj forme është një smundje me ecuri të mirë dhe me pak ndërlikime. Shenjat fillojnë të zhduken gradualisht pa lënë pasoja dhe mbas 2 deri në 4 javësh fëmia shërohet plotësisht. Ditët e para fëmia duhet të qëndrojë në shtëpi pa qenë nevoja për regjim shtrati. Me të kaluar kjo periudhë, kthehet në aktivitetin e mëparshëm, megjithse 2-3 javët e para nuk duhet të merret me sport dhe atletik, kjo periudhë mund të jetë më e gjatë nëse shpretka vazhdon të qëndrojë e zmadhuar. Trajtimi për mononukleozën nuk ka medikamente që veprojnë mbi virusin, por për shenjat e veçanta, si të rëdhimbja temperatura, jepet paracetamol, vitamin C dhe ato të grupit B1-B6. Antibiotikët nuk kanë asnjë veprim. Së fundmi, janë provuar medikamente antivirale, për shembull aciklovir, por ende nuk ka të dhëna të plota mbi efikasitetin e tyre. Në rast e ndërlikimesh të rënda, shpretka, tepër e zmadhuar, vështirësi në frymarrje, rrjedhje e zmadhimit të gjendrave limfatike, jepen kortizonik vetëm për periudha të kurtra. Komplikacionet serioze janë të pazakonta. Ndodhin në më pak se 5% të rasteve. Komplikacionet e sistemit nervor me Guillain-Barré, sindromon Guillain-Barré, është shumë e rrallë dhe e vështirë për jetën. Komplikacionet në ruazat e gjakut jep anemi hemolitike e lehtë, e cila vërtetohet me testin e kumësit pozitiv, citopeni të ndryshme, gjak derdhje e shkaktuar nga ulja e trombociteve. Edhe verdhëza është një ndërlikim, hepatiti i thjesht që quhet në gjuhën popullore, i cili mund të shkaktohet edhe nga ky virus. Pengesa rrugëve të frymarrjes nga hipertrofia e bajameve është e rrallë. Miokarditi dhe perikarditi janë akoma më të rralla, sindroma e lodhjes kronike mund të mbetet për shumë kohë tek disa tona. Kujdes, nëse prekeni nga ky virus, gratë shtatzana në tremujorin e parë mund të bëjnë aborte spontane ose të kenë pasoja të keqformimeve të lindura tek fëmijët. Nëse kanë shenjat e mësipërme, duhet të konsultohen me infekcionistin për të bërë testin serologjik të Epstein-Barr. Në 95% të smurve, imuniteti ndaj këtij virusi zgjat gjithë jetës. Një këshill tjetër, mos lejoni t'i puthni fëmijët. Për më shumë informacion, jeni të ftuar të vizitoni kanalin tim në YouTube Këshilla Pediatrike. Faleminderit.